Nderuari profesor Bardhër Musaj, mirë se erdhët në Kosovë, në shtëpinë tuaj të dytë, si kurse keni dëshirë të aquani gjithmonë. Të nderuar të praneshëm, të nderuar drejtor, mësimdhënës, poet, zyrtar komunal dhe i mësatir të tjerë. Mirë se keni ardhë në promovimin e librit Arsimin e Demokracinë e Prisht, shkruar nga kontribusi më i denjë arsimit shqiptar, pedagogu, profesori universitar dhe eksperti arsimit profesor Bardhër Musaj. Profesor Musaj ka bërë rrugë të gjatë nga Tirana për të nderuar komunën tonë me prezencën e tij dhe me promovimin e këtij libri aq të suksesshëm, i cili është rezultati një pune studimore shumë vjeçare për të cilën gjë nderojmë shumë. Më lejoni t'ju njoftoj se promovimi i këtij libri bëhet në organizimin e Drejtorisë për Kulturë, Rini dhe Sport në Kamenicë dhe në emër të kësaj drejtorie për një fjalë përshëndetëse ftoj zonjën Azemine Maliqi ta marr fjalën. Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotrinj, adhurues të fjalës së shkruar, kulturës e arsimit. Ju dëshiroj mirëseardhje në promovimin e librit Arsimi në Demokracinë e Prisht, të shkruar nga profesori Bardhër Musaj. Ky promovim i librit sot organizohet në kuadër të aktiviteteve që kemi planifikuar për ditën e çlirimit 18 qershore. Sot, përveç që festojmë ditën e çlirimit, në një farë mënyrë festojmë edhe bashkimin tonë kombëtar në fushën e kulturës dhe arsimit. Do me thonë, ku fejnë tas pak nuk na pengojnë që të jemi bashk në këto dy fusha, e fatmirësisht jemi duke shkuar edhe në drejtime tjera. Pra, ju dëshirojmë mirëseardhje të gjithëve në këtë aktivitet dhe për të mos marrë të mëshëm, ju falenderoj edhe njëherë, japim fjalën përsëri moderatorës sonë. Me flaut nga Hysnie Latifaj. Të tëra pa hyrë në shtëpi, por ta kam fshehur gjithmonë që isha në burg. Kam pasur gabime, pranoj. Shpesh rria qenin tënë, por të doja shumë. Adrien, mësë mbaj natë, këthehu. Edhe fije kashte që në mushin të ndvogët, që kanë gordur javën e kaluar, e kam ruajtur. Është në frigorifer. Dhe kur e hap nga njëherë për të marrë një birë, e shoh kafshën e gjortë pa jetë, dhe kjo më dëshpron. Adrien, mos mbaj natë. Kthehu. Nga kulla e Santiaqos jam hedhur poshtë pa dje dhe kam vdekur për ty. Dhe dje më kam varrosur një varrezë shumë të bukur. Dhe po mendoj për ty. Dhe sonë të jam rikthyë në apartamentin ku t'ishe ti si lakuriq, në kohën kur isha gjallë dhe po t'pres. Adrien, mos mbaj natë. Kthehu.
kulturore dhe hyznie. Pas këti monologu dhe para se të fillon të flasin për librin, juftoj të njeni me biografin e profesor Bardyr Musajt. Bardyr Musajt është profesor në Fakultetin e Shkencave Sociale të Universitetit të Tiranës dhe drejtor ekzekutiv i Qendrës për Arsim Demokratik. Është studios në fushat e shkencave të edukimit dhe politika varsimore me përvojë më shumë se 20 vjeçare në mësimdhënie dhe kërkimin shkencor. Karrierën e ka filluar si mësues në vitin 1978 në Dëshirar në zonën e Durres dhe më pas zëmet drejtor në shkollën 8 vjeçare të Rrit, për të vazhduar si metodist në kabinetin pedagogjik e më pas inspektor në drejtorisë arsimore Elbasan. Në vitin 1993, fillon punën si pedagog në Departamentin e Psikologjisë dhe Edukimit të Universitetit Aleksandër Gjovani, e më pas vazhdoi si përgjegjës Departamentit dhe rektor në vitet 1996-1997. Ka kryer kualifikime aq shkurtra në disa vende të Evropës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, specializime pasuniversitare në Wales Anglisë dhe studime postdoktoratur në Universitetin e Edimburgut, Skocinë. Ka marrë pjesë në disa grupe pune për reformën arsimore në Shqipëri, ku kontributi i tij ka pasur impakt në disa aspekte të rëndësishme. Ka qenë kryetari i Këshillit për Akreditimin e Arsimit të Lartë, antar i Këshillit të Arsimit të Lartë dhe Shkencës pranë Ministrit të Arsimit dhe këshilltar i Kryeministrit për Arsim. Është pjesëmarrës në disa organizma të forume ndërkombëtare, ka drejtuar disa projekte me karakter kombëtar, rajonal e ndërkombëtar. Në fushën e arsimit, ku ka dhënë ndihmës në zhvillimin e arsimit edhe në Kosovë dhe në Macedoninë e Veriut. Ka qenë konsulent ndërkombëtar i Bankës Botërore në Kosovë dhe konsulent lokal në disa organizma të huaja, si UNICEF, Save the Children, UNDP, Këshilli i Evropës, GIZ, Shqipëri dhe Kosovë. Profesor Bardyr Musaj ka botuar artikuj, libra, dokumente studimore hulumtuese për politikat arsimore, për psikologjinë e edukimit, metodologjinë e mësimdhënies e tjera. Botimet e tij si autor, bashkëautor e botues janë të shumta, një pjesë të cilave në gjuhën angleze të botuara në libra e revista ndërkombëtare. Arsimi dhe demokracia në Prishtinë është libri i tij i fundit. Kjo pra ishte biografia e profesor Bardyr Musajt, ku, si që kuptuat edhe ju, ishte një periudhë e gjatë, e frikshme dhe njëkohësisht shumë sfiduese në fushën e arsimit. Një shoqëri do të ecë përpara kur një mira të që është bërë, kur njohim edhe arritjet, por edhe defektet që janë bërë më parë, thot profesori. Këtë libër vendosa ta botoj me qëllim që këtë rrugëtim të vështirë me sfida të shumta, me pritje të lloj-llojshme, ta njohim bashkëpunësit e mi. E të mbetet si një dëshmi e autorit të një autorit të drejtë për drejtë në ngjarjet për brezat që do të vinë. Me këto citime që bëm, kthehemi tek promovimi i librit, kuftojmë profesor Sabri Tahirin të na flasë për librin, gjëgjësisht për temat përgatitja e mësuesve dhe kurrikulumin shkollor. Profesor, fjala për ju. Falënderit për fjallën, për shëmbetje për të pranishmit. Të nderuar pjesëmarrës në këtë promovim të librit më të ri Arsimin e Demokracinë e Prishtinë të autorit Bardyr Musajt. Kam pëlqyer e veçantë dhe ndihem mjaft i nderuar nga organizatori që më ka përgjithë për të thënë disa fjallë për librin. Vetë titulli i librit Arsimin e Demokracinë e Prishtinë është mjaft indikativ dhe fletë për shumë vështërsi dhe për një rrugë plot legjenda në për të cilën ka kaluar arsimi në Shqipëri, por edhe në Kosovë dhe ma gjerë në rajon. Prej fillim viteve të 90-ta dhe në 3 dekadat e fundit, harkë kohon kërë u zhvilluan gjarje dhe kresa dramatike në sistemin shoqëror politik të Shqipërisë dhe të vendeve të rajonit, gjatë kalimit nga një sistem totalitar, monist në demokraci. Ndryshimet rrënjësore që përndodhin në këtë periud në shoqërinë shqiptare kërkonin që edhe arsimi, respektivisht kurikulumi shkollor, ta ketë fytyrë me shoqërisë. Kalimin e demokraci shtroi nevojën e reformimit rrënjësor
dhe të ristrukturimit të sistemit arsimor në vend. Tani, nga një shkollë tipit të lindjes, me premisa komuniste dhe të pazhvilluar për rreth 20 shekulli, do i kaluar në një shkollë të re me orientim propërendimor të vendeve me teknologji të zhvilluar. Autori i librit, profesor Bardyl Musaj, duke qenë dalë nga një familje me traditë të hershme atletare dhe të njohur për kontributin në arsim, në arsimin shqiptar, që thohet një fjalë bab e babgjësh, dhe mund të theksoj se gjyshi i tij, Shaban Glumshi, i cili ishte si pjesëtar i brezit të fundit të rilindasve i shkolluar në Stamboll, ishte hapur shkollën e parë shqipe në rajonin e Librazhdit. Si tillë, profesor Bardhi ndihet borxhlig që ta vazhdoi traditën për të kontribuar në konsolidimin e arsimit në këtë fazë të rëndësishme, thuaja jetike për arsimin në Shqipëri. Autori i librit, duke qenë involvuar si njëri ndër protagonistët kryesorë në të gjitha ngjarjet që kanë të bëjnë me transformimin e arsimit shqiptar në periudhën tranzitore 30-vjeçare, në librin Arsimin e Demokracinë e Breshkë, në mënyrë kronologjike, pasqyron të gjitha përpjekjet e tija personale, por edhe të bashkëpunëtorëve të tij të shumë kombëtar dhe ndërkombëtar, me qëllim që arsimi në Shqipëri, por edhe më që në arsimin bashkëshqiptare, pra edhe në Kosovë dhe në rajon, të vehet në bazat të shëndetshme për të qeni krahasueshëm me arsimin e vendeve më të përparuarat e Evropës dhe të botës. Ky shqetësim dhe qëllim themelor i autorit vërehet në çdo fjali dhe në çdo paragraf i librit. Tërë materiali i librit është i strukturuar në mënyrë tematike përmes 12 temave të lidhura me zveti kronologjikisht. Se cila nga tema që trajton autori këtë libër është halkë e rëndësishme e zinxhirit të gjatë të kurrikulumit shkollor dhe të gjitha së bashku rrahin probleme nga më të ndryshmet të arsimit, që për qëllim kanë transformimin dhe përmirësimin e kurrikulumit shkollor dhe ngritjen e cilësisë të arsimit shqiptar si parakosht për të gjitha ndryshimet tjera pozitive në shoqërinë shqiptare. Autori Bardhyl Musaj gjatë tërë kohës ndjek për së afërmi të gjitha zhvillimet në arsimin shqiptar, dhe duke qenë një person jo konformist dhe i pagnaqur me rrjedhat në arsim, vazhdimisht ka reaguar me kohë, ka shkruar dhe botuar artikuj të ndryshëm, ka dhënë ide, analiza dhe rekomandimet nevojshme se si duhet qasur ndryshimeve dhe si duhet vepruar në fazat caktuara të ristrukturimit të arsimit. Shumica e këtyre punimeve janë pjesë e këtij libri që po promovojmë sot. I bindur që mësuesit janë agentët kryesorë të ndryshimeve pozitive në arsim, autori i librit e fillon me temën përgatitja e mësuesve. Me mësues, siç dihet në Shqipëri, kuptohen jo vetëm mësuesit e ciklit fillor, por të gjithë mësuesit në nivele të ndryshme të arsimit. Sipas tij, mësuesit janë ata që duhet transformuar dhe libra shkollën shqipe. Vetëm në mësues të aftë dhe të përgatitur profesionalisht mund të arrijen objektivat e shoqërisë shqiptare për të ngritur cilësi në mësimdhënie dhe në mësimdhënie, si dhe për të integruar shoqërinë shqiptare në shoqërinë evropiane të ditës dhe teknologjisë, si parakusht themelor edhe për integrimin e Shqipërisë në bashkimin evropian. Autori në këtë temë flet për hapat e parë të transformimit të shkollave të mesme, si Normalia Elbasanit, më pastaj edhe i atyre të larta që përgatis në mësus në fakultet të edukimit dhe në universitete, ku ai personalisht jetë një kontribut të madh duke qenë një mësus dhe një smëtar i këti procesi. Në këtë pjesë, autori paraqet edhe disa shkrime periodike dhe punime të ti që kanë të bëjnë në përgatitjen e mësusve, dhe të cilat po shumendit punimin e vitit 2005 në titull, reformimi i sistemit të përgatitjes dhe trajnimit të mësuesve, si propozim për ristrukturimin e programeve të studimit në fakultetet e mësuesisë, në harmonim me procesin e Bolonjës. Ishte kjo koha kur Bashkimi Evropian përgatitjen e mësuesve e konsideronte si parakusht themelor për zhvillim ekonomik. Prandaj edhe BE mbështete fuqishëm reformat arsimore në vendet e Evropës së Jugore, në harmonim të ashtu quajturin
kulturat objektiva 2000 me të cilat Europa si shoshri e dijes synonte që të kishte rol bullheqës në ekonominë botërore. Këtë vullnet të bashkisë evropiane për të mbështetur arsimin, autori e shpjegon në mënyrë më të mirë. Ai qysh në vitin 2001 formon organizatën Qendra për Arsim Demokratik CDE, përmes së cilës autori nxjerr fonde nga PEI, nga Banka Botërore, nga programi Tempus e tjera për të financuar projekte nga më të ndryshmet arsimore në tërë hapësirën kombëtare. Organizata CDE ka qenë institucioni që i ka dhënë dimensione tre arsimit kombëtar, duke filluar nga filozofia e mendimit kritik, nga programet e ndryshmet të trajnimit, shkollën e leadershipit dhe një vartë të qartë të botimeve për zhvillimin profesional të mësimdhënës që përdoret gjithsesi në tërë hapësirën kombëtare. Në liber autori trajton edhe problemin shumë e qartë të praktikës pedagogjike gjatë përgatitjes së mësuesve, e cila për një kohë të gjatë ishte neglizhuar, si dhe të sistemit të mentorimit të studentëve si një prej faktorëve kryesor të aftësimit të mësuesve për të përballur me detyrat komplekse akademike në punën e tyre si mësues të ardhshëm. Përkundër tëra këtyre angazhimeve të vazhdueshme për përmirësimin e arsimit, autori në libër shpreh edhe zhvillimin e tij të thellë për rezultatet jo të kënaqshme të arsimit kombëtar që dëshmohen edhe me rezultatet e testit PISA, ku si Shqipëria ashtu edhe Kosova nuk dalin mirë. Sipas autorit, rezultatet e PISA dëshmojnë që dijet e nxënësve nuk janë funksionale për jetën reale. Ata nuk mund të kuptojnë, të përpunojnë, të përdorin, të vlerësojnë, të reflektojnë dhe të integrojnë informacionin. Nuk janë në gjendje të përfaqësojnë matematikisht një situatë të thjeshtë nga jeta e përditshme apo të identifikojnë dhe shpjegojnë saktë ndonjë dukuri shkencore. Fajin për këtë gjendje në arsim, autori e sheh në demokracinë e Prishtinë, si në Shqipëri, ashtu edhe në Kosovë, në statusin e ujtë të mësuesit në shoshrinë shqiptare, ku për 30 vite arsimi si profesion, arsimi nuk ishte profesion prestigjioz në shoshrinë shqiptare, që përpasoi ka kontingjente të dobta të studentëve që studiojnë në degët arsimore për mësimdhënës. Në mosfunksionimin e institucioneve të arsimit përfshi edhe ministritë, si në Shqipëri, ashtu edhe në Kosovë, dhe qeverit të cilat nuk e kishin asnjëherë prioritet të arsimit. Autori në libër flet edhe për kornizën e kurrikulumit të Kosovës të bazuar në kompetenca që duhet të arrijnë nxënësit e arsimit parauniversitar, të hartuar nga ekspertë të arsimit të Kosovës me konsulent dhe ekspert ndërkombëtar që kisha fatin punë ta drejtoj, e cila si dokument është miratuar edhe nga Ministria e Arsimit të Shqipërisë. Natyrisht që autori ka kundërshtimin e tij kritik edhe për këtë dokument, të cilin e shpreh në libër. Mendoj që e mira e këtij dokumenti për bashkët kurrikular është që tani e kemi një sistem unik të arsimit në Shqipëri dhe në Kosovë. Ndërkat që sfidë kryesore për të ardhmen mbetet realizimi i tij në praktikën shkollore, natyrisht duke e rishikuar dhe si thotë autori, duke e rishqyrtuar dhe përmirësuar vazhdimisht. Autori në libër trajton edhe disa tema të tjera që kanë të bëjnë me kurrikulumin shkollor si janë filozofia e menduarit kritik, tekstet shkollore, matura shkëtërore, menaxhimi dhe administrimi i arsimit e tjera. Si përfundim, duke analizuar librin, vlerëshëm mund të them se secila nga 12 çështjet që trajtohen në libër është një material i mirë bazë për të organizuar dhe një konferencë shkencore për të analizuar dhe debatuar lidhjen e tyre. Të gjitha këto tema që ndritën në libër janë çështje bashkë të kurrikulumit, të cilat kërkojnë vazhdimisht rishikim, rishqyrtim dhe përsosje për ta bërë arsimin shqip sa më cilësor. Në librin Arsimi në demokracinë e Prishtinë, autori dhe tërë mundin dhe përvojën e tij shumë vjeçare si profesor universitar dhe si një metodist i mirënjohur i mësimdhënës për dhe rreth arsimit, vetëm që arsimi shqip të jetë
krapë-krapë një trendet botërore të zhvillimeve në arsimin. Prandaj, mendoj që libri Arsimi në demokracinë e brezhë, i autorit Pravin Mësoj, është një vepër me shumë vlera, që e vlerëson një boshllok të madh në literaturën pedagogjike për çështjet kurrikulare. Ai në përgjithësinë e çështjeve që trajton, mund t'i shërbej në të ardhmen një stekje të çelësuesisht, si studentëve të degëve arsimore, sinvënësve të të gjitha niveleve, drejtuesve të institucioneve arsimore, e në veçanti studiuesve dhe specialistëve të kurrikulumit. Urime, profesor Bardhi, dhe suksese. Faleminderit, profesor. Po ashtu, një mështrim nga libri Arsimi dhe demokracinë e Prisht, ftojmë ta bëj edhe profesor në Gjash Regja, poet dhe kritik letrar nga Kamenica. Nderuari profesor Bardhi Mësoj, nderuari doajen e arsimit Ali Hyseni dhe gjithë të pranishëm. Unë para kontestime do të flas vetëm një fjali pak zgjeruar të rikthej mendjen e Elbasanit në trenën e Tiranës. Historia shpeshtar, megjithatë, kjo tren dhe pikrisht fshati Strezoc ka dhënë dituri në një kohë edhe në Elbasan. Ai ishte vajsori Qambi Bala, i lindur në Strezoc, ishte përmburë në Gjilan, duke punuar në Perandorinë Osmane në shumë shtete të Evropës, edhe i rikthyer përsëri në 1920 në Elbasan, inspektori arsimit në normalin e Elbasanit, dhe për të larguar përsëri pas vitit 1924 në Austri, Zvicër, Gjermani dhe për të rikthyer përsëri në Tiranë në vitin 1930 për të bërë drejtor i normalit të fermerëve në Tiranë. Pra, karriera jetësore e tij përfshinte periudhën 1884-1933 kur ai u gjetë në Tiranë. E tash këtë për të përkujtuar të gjithë juve dhe vetët, se në fjallorin, fjallorin pedagogjik të Shefik Osmanit, cili më randohë krejt në vitet e në lehet, mësova dhe ullumtova për dijen, kontributin e ti, dhe ja, Elbasanin e kemi këto bashkë me profesorin. Të përshimit. Në punimin të nga të hibrit, e kam titulluar kështu. Rrjedhat e arsimit në procesin e integrimit në bashkëkohorë. Arsimi dhe rrjedhat në përkohë karakterizojnë çështjet më komplekse të ndërtimit të vetes në ngritjen e formimit të personalitetit të njeriu. Proceset e zhvillimit të arsimit janë halka e parte që kanë kaluar në përzingjirët e prangat e ndryshme. Në këto procese është kultivuar niveli i shkallës së arritshmërisë për dije e shkencën e përkohë e vendet të ndryshme të botës progresive. Bota shqiptare në këto udhë ka krijuar pamje për jetime sa psikologjike, paqja dhe rezultate të ngritjes së vlerave edukative në rrugët e të vendit të tij. Mirëpo, si kanë rrjedhur zhvillimet në këto kohë që në kapitullin e parë të këtij libri, Arsimi në demokracinë e Prisht, autori ka ofruar të dhëna e mundësi për të njohur nga afërsia për gatitjen e mësuesve që nga fillimi me normalin e Elbasanit në 1909 deri në ditët e sotme. Bardhi Mësoj konsiderohet një mësues më i përkushtuar i cili me bagazhin e punimeve të botuara edhe në gjuhë të tjera ka dëshmuar se bota e mendimit kritik e lartëson funksionimin e mësimit në shkollat e sotme shqipe në nivel vende. Për kushtimin e tij në fushën e arsimit në të gjitha nivelet vendore dhe ato ndërkombëtare ka bërë që puna e tij shkencore në punimet e veprat e botuara është vlerësuar nga njohës të kësaj fushe duke e dhënë shtytje e progresivitetit të nevojshëm dhe si të mosdoshmëri e kohës në rrjedhat e integrimeve evropiane dhe ato botërore. Bardhi Mësoj në librin Psikologji
edukimit dhe buduar në vitin 1999, ka trajtuar pikpamje të reja në proceset e zhvillimit të arsimit për një frymë të re e të avancuar, sepse psikologjia e edukimit do trajtim të përhershëm dhe njohje e përvoja nga shumë fushat zhvillimit mendor. Në pjesën e tjetër, në pjesën e tretë të librit të nxënës autorit, kur flet për shprehit e të mendorit, parashtron idejën e konfirmim të ngritjes së ideve për gjykim e rekomandim të arsyshëm në pjesën, që është mendimi kritik. A i thotë, tipare të alusi mendimit kritik, është katishmëria për të sfiduar idejët e të tjera. Dhe shtonë, ku i mëson fëmijët të mendojnë, një nga sfidat është të ndihmosh ata të zbulojnë procesin e vlerësimit, faqe 170. Këto çasi janë motivim dhe funksionim të raportit ndërveprues edhe për studiuesit tjerë të kësaj fushe. Bardhëm Musaj ka krijuar identitetin e ri në rendin e shkollimit në arsimin shqip në rrethanat e reja shoqërore, çka konsiderojmë se ka bashkëlidhur mësimin e ideologëve të shkollës shqipe nga Normalia Elbasanit me studiusin e Mirfield Aleksandr Gjovani deri në nivellet e shkollimit të periudhës pas luftës së dytë botërore e këndej. Libri Arsimi në demokracinë e Brisht në 12 kapitull e parashtruar në këtë botim të krijon mundësinë e përfitimit të njohjes më të thella në integrimet e arsimit në të gjitha nivellet më të avancuara, si njohje dhe përvetësim në përngritjet e rezultateve të arsimit të gjuhës në gjuhën shqipe. Krahas arsimit më të avancuar në shumë shtete të botës. Trajtueshmëria e problemeve në fushë të arsimit në këtë libër të krijon mundësinë e ballafaqimit me vështirësi nga më të shumë, si nga ato institucionale dhe nga vetë ana mësuese në disa pjesë të vendit të cilëve i u mungon përkushtimi dhe përgatitja profesionale. Bardhëm Musaj, lexuesit të vëmendshëm, ja bën me dije se arsimi gjithmonë ka peshuar të gjitha segmentat e një shoqërie, sepse aty fillon ngritja kapaciteteve ndërtuese në zhvillimin mendor, ekonomik dhe krijon në rend të mirëfill demokratik e institucional në shoqëri. Që nga kapitulli i parë e gjerë tek ai i fundit, lexuesi ka mundësi të marrë njohuri në këto artikulime shkencore për të marrë edhe një ide edhe plotësuese në praktikat e zhvillimeve të reja arsimore, sidomos në këto kohë të teknologjisë moderne me ngritje të shkëtuara. Në kapitullin e 7, autori ka parashtruar kompleksitetin e teksteve shkollore. Në këtë pjesë të librit preken gjërat nga afërsia në jetësimin e votimit të teksteve shkollore. Procesi i përgatitjes dhe vënje në zbatim të një libri shkollor nga cila do lëndë mësimore kërkon përgatitje profesional dhe njohje pedagogike në nivellet krasimtare të vendeve me traditë e arritje shkencore. Këtë pasqyrim, me njohje të arritje autori e ka paraqitur në këtë kapitull dhe të tjerë, konstatoi se arsimi shqip dhe përpilusit të teksteve shkollore nga cila do fuqohë i duhet avancim i cili ka munguar shkollës shqipe në gjithë shekullin e kaluar. Në përfaqet e librit, Bardhëm Musaj me elegoencë ka trajtuar një mëndësim e hartuesve të librave të cilët me bindjet e tyre se vetëm ata duhet të ekzistojnë në hartimin e teksteve shkollore. Çka përvoja ka treguar se udhëzimet e tilla kanë ndikuar në dëm të zhvillimit të nevojshëm në rrjetet e arsimit në përkohë. Njëkohësisht, tekstet e këtilla kanë paralizuar një pjesë të mësuesve të cilët me njohurit e tyre kanë stagnuar në njohjet e praktikat më të avancuara. Reforma në këto rrethana me kurrikulën e re arsimore në disa pjesë nuk ka mundur të tejkaloj veten nga e kaluara. Ata me bindje kanë bartur mediokritetet në përshkolla. Në për këto rrjedhe, në botimin të teksteve të reja të avancuara, reagimet kanë ardhur nga një shtresë. Autori ilustron bukur këto reagime, citoj: "Kjo ngjalli më njëherë reagim çka i shqetësoi dhe të sabotues, dhe më së shumti një autor i cili pretendonte se vetëm tekstet e tij duhet të ishin në tre. Unë konsideroj se shumë autor ka si shembull eufemik të thotë, nuk mund,
nuk mund të konkurrente kushtet. Kështu filloi një fushat mediatike kundërshtuar teksteve në disa drejtime. Në vitin e parë pati edhe ndonjë reagim nga disa mësues, të cilët ishin mësuar me tekste me shumë ushtrime prandaj një ore mësimore. Faqe 137. Mbyllë citat. Nga gjithë kjo kuptoj se vjedha të arsimit kërkon shumë e më shumë përkushtim në ngritje të rezultate nga vetë mësusit, në mësimdhënje dhe të nëzëmë, kërkon ngritje të vazhdueshme në mbulumtimin e arritjeve në njohje shkencore, psikologjike dhe pedagogjike në të gjitha nivele të arsimit. Ndërkësh, korrespondimi me organet shtetërore në Tiranë dhe në Ministrinë e Arsimit paraqes një pjesë të rëndësishme në këto procese në të zhvillimit më avancues. Në kapitullin e 8, PISA, autori ka identifikuar faktore ndërhyrjes të arsimit në botë. Krahas kurrikulës, PISA ka dhënë efekt shmëri në sistemin e arsimit, sepse pas fillimit të saj në vitin 2000, PISA si instrument i matjes së njohurive të nxënësve të moshës 15-16 vjeçare ka shtuar interesimin e shteteve. Dhe kjo dëshmon se për çdo vit PISA kishte rritje të në pjesëmarrje. Në këtë kapitull, autori paralajmëron rolin e investimeve në arsim duke mbështetur deklaratën e presidentit Obama. Citoj: "Nëse mendon se arsimi është i shtrenjtë, prisni derisa të shihni se sa kushton ignoranca në shekullin 21, paqja 164. Në kapitullin e 9, matura shtetërore në Shqipëri dhe Kosovë ka indikacione të diskutueshme. Në këtë proces, mirëpo, ekziston një element dallues, derisa në Kosovë testi i maturës kur nuk është publikuar pas mbajtjes së testit me përgjigjet e sakta të pyetjeve të testimit. Në Shqipëri, përgjigjet e testit maturës, më gjithë atë, janë bëtore në një gazetitor, vetëm një ditë pas mbajtjes së testit. Kjo transparencë është një e mirë për vetë nxënësit e hartuesit e pyetjeve të testit. Libri Arsimin, demokracinë e prishtë në fokusin të trajtimit ka parashtruar vizionin dhe rolin e mësuesit në mekanizmat e shtetit. Bardhë Musaj, në këtë libër dhe të tjera ka integruar botën e mendimit shqiptar në analet e shteteve me demokracinë dhe zhvillim më të lartë. Libri në 18 kapitull stigmatizon veçanti që kërkoi eliminimin e pengesat deri në zhdukje të antidijes në arsim. Përmbajtja të rëndësishme e librit orienton studiusit e arshëm në hullumtime të dhënës shkencore për të sintetizuar teori të reja shkencore në fushën e arsimit, kurse metodologjia në studimet hullumtuese të Bardhë Musaj ka forcuar botën e mendimit kritik në ngritjen, ndërtimin e sistemit sa më të avancuar në përmasat e shtetëve më të zhvilluara. Pra, ku jemi ne? Në këtë tranzicion, lexuesi i vëmendshëm mund të kuptojë në këto përsiatje, pasi të lexohet me vëmendje libri i Bardhë Musaj, Arsimi në demokraci e prishtë. Të nderuar të prishtë, autorit të dyshërë shëndet, edhe për vepra të tjera të cilat japin një impuls të reja të arritjeve të arsimit. Faleminderit, profesor. Të nderuar të pranishëm, sot në prezencën e ti na ka nderuar edhe një bashkëpunëtor, kolegi profesor Vardylit dhe ekspert i arsimit në Kosovë. Fjala është për profesor Halim Hysenin, që të cilin e ftoi të marrë fjalën. Përshëndetje mirë atë që çepta. Mirë, mirë që më vjen të ju. Jam shumë i lumtur se që sot e kam pranë Bardhë Musaj, i cili është institucion, sepse me punën dhe angazhimin e tij ka bërë shumë më shumë se sa që kanë bërë 2 apo 3 apo 4 akademi shkencore të cilat i kemi ne. Kur i përmani 4 akademi shkencore, unë i përmani Shqipërin, Kosovën, Maqedonin dhe Akademin e Shqiptare në New York. Është institucion edhe për Shqipërin, edhe për Kosovën.
Bardhemi Mësaj e ka fillu kontributin e ti në Kosovë në vitin 2000 me një program të quajtur arsimi cilësor. Qose ka diçka të bardhë, të shëndetshme në arsimin e Kosovës, kjo pa e ekivoke e thëmë është merit e Zotit Bardhemi Mësaj. Qka du të themë? Të thetë për librën vërtet, është të thetë për pas këtyre dy fjallëve të cilët e ka bërë një analizë të thutë të librit dhe mesajëve të qartat të cilët korekte mi para prakën thamë. Por du të thetë një shkallë. Të flasësh për Bardhemi Mësaj është privilegjë, por është një kërkohë edhe svi dhe modhe. është privilegjë sepse ki që ka të flasësh për te. Por është sfidë e madhe, sepse kërë aqë opusi i ti, i krimtarisë, i shkencës, është aqë i dëllëmshur. A aqë i prejë, sa është fështirë të atë këtësh. është, nuk e the me të prejë, është i veçanë. është i veçanë, jo e të për këte. Por është i veçanë edhe në shkrimen stilin dhe akrimin e ti. Oshtë të veçanë në stilin dhe akrimin e ti, sepse tekstet, fjallën, të cilat këj i shkruan qarë. Gjatë lezimit rrimit të ti, njësit përjetojnë kënaqësi, që një august, një psikolog i shqua, emën e ko august darë. Përjetojnë gjdo hetë nga një eurekës, përjetojnë nga një zbulim, përjetojnë nga një aha përjetim, e përjetojnë nga një kënaqësi. Për e qërë librën e dhe zëtë a Bardhemi Mësaj, a pasuruash me ndije të reja edhe pse ke menduar se ti i ditë të gjitha. Unë, natyrisht, si bashkëpunëtor i afër, kemi bashkëpunuar shumë, kemi pas edhe mendime të ndryshme, por unë në do vepër të ti kom shfryshua dijet e mija në fushën e arsimit. Qëfa të dhëtëtë? Duhet të mani me më, se qështë ardhja e Kosovës? Qështë ardhja e armja kombitonë? Qështë ardhja e Shqipërisë? A zhjo tjetër, pos një garë e të meshme në dërmjetë cilësisë, edukimit dhe të asimit dhe të katastrofës? Zoti Bardhemi Mësaj, në paralejbronë, me librin e ti, se ne nuk i qëndrojmë mirë. Existonë, së këmë biseduar me Zotin Bardhemi, këmë biseduar rrugës, dalojmë shumë në aspektin, sepse unë e jo një vrajë. Unë presë si beso po. Nuk i konë kulturë, që e ka Bardhemi me mënyrën se si e thot. Po atë që e thot me themem edhe në humanë. E gjenë në pasusin e fundin, ati e tërë, se dhevave tona në përgjithsi, pa i e mërtuar se la tjonë, thot se në adunë 30 vite për t'i arritur standardet e bendeve të tjera. Kolege dhe kolege të deruar, a nuk është kjo përshetësim ju, është përshetësim të jashtë akushtë. Dhe ne duhet të vendisohemi. Dhe ne, këtë gjendje të cilën ne e kemi, nuk e kemi vetëm si produkt i cilësisë do të sistemit të edukimit dhe të arsimit. Çka duhet të themi? U përmendën 12 tema, 12 çështje. Unë di, e kom të shkruar, desha e kom në kompjuter, desha t'i lezoj nga kompjuteri, por pas fjallet të zotrive, vetëm do t'i përsitja gjera. Nuk doja t'i përsitja gjera, por do t'u them, e përmer për gratitin e mësusve. A një kush e mësusve ju? O, zonja dhe zotrive, ju jini e armja këti vendi. Nuk ka shtetë, pa mësus të përgratitur, për shekull në njësit e njërë. Bardhemi, në jetë informacione të sakë
çfarë do të bëjë? Dhe libra thotë se duhet të reformohet dhe konceptohet sistemi i përgatitjes ushqyese. Ba, ashtu ajo. Po, duhet të rikonceptohet. Sepse ne më sur, në këtë jetë, unë më thashë natyre time, unë i thërë fjallë ashtu, që ne me këtë mënyrë të përgatitje si mësuzve ta, nuk mund të përgatitemi për shekullin e 21. Bardhyri një libër i shkruan, shprehim e qytetarit të shoqërisë të dijes, e qështë shoqëria dijes, dhe i përmenë, sa përpituar mund dhe të shpregijon. Ato shpregij të të kërën të qytetarët ta. A ju se dhja din, por duhet të them, qka qështë shëqëria dhjës? Qka kupton këtë tokë dhjash? Shëqëria dhjës jënë vetëm ato shëqëri të cilat prodhoj dhje, për hapën dhje, dhe ekonominë e ka të bazuar në dhje. Përpysur e ju, a o shëqëria e Kosovës, shëqëria dhjes? Jo, se nuk prodhon dhjes, s'ka dhjes. A nuk përfap dhjes, se kër s'ka, s'ka ka me përfap. Marë përpysur e tani ju, a kemi ne ekonominë e bazuar në dhjes? Jo, kolegë dhe korektë të ndërëvare. Unë sot më marë, bashkë me parëve, edhe të temë, që ty propagoni, që librin e zëti përbërë në mësaj, se cili duhet të aketë, i obetë mësues, po si cila shkohë, edhe si cili qytetarë i mësues, e obetë të aketë si dekorë, se unë, po libra obotohet, po libra nuk lecohet, edhe duhet të aketë. Sepse, është një pedagog patro, bisedova rrugës edhe me atyre, themiluësi i ashtëgjujtës pedagogisë kritike, Paulo Freira, ka vdekë në vitin 1995, 700.000 ekzemplar të libri të ti, jënë pa shtyt edhe joshitur. E qëtë babaj i pedagogëve, ka dhonë sinë në Universitetin e Harvardit, edhe ka shkru një pedagogji, një libër që quhet Pedagogjia e të shtypërme. Patkesin, kjo libër nuk është për kjo gjurëshime. Edhe ajë thotë, në mes të tjerave, se njerëzit e barë, njerëzit e në përkampë, mendojnë se jonë ata vetvetiu pajtojnë pëse jonë ashtu. E ajë thotë, jo, nuk është ashtu. Por ne duhet të përgatisëm, të arsimojmë, të shkollojmë që ata të kuptojnë se ata përcaktojnë fatin e ti. Dhe e kur e përmenda këte, po ashtu, duhet të themë, është një Habermas, Jürgen, i cilë e kretë përrasime, e rrë kretë përrasime, cilë është roli asime? Roli asime në të shumë, emancipimi i individin, fuqizimi i individin, se vetëm përmes fuqizimit të individit, individi e merë kontrolën i vetën e merë. Askush që nuk ka një ori, që nuk është i përgatitur për të sfiduar jetën, ajo njeri është fatkeq. Prandaj ata njerëz që janë fatkeq, duhet asimuar, duhet emancipuar, duhet krijuar kushte për vetë realizim në mënyrë që ata ta marrë kontrolën në fatin e tij. Dhe libri do e përfundoj që në mësurë të periodin ma i bardhë mësaj është në almanak për fem është kështë maci libri do mësdoshë që duhet të kini do dhe apeli im është që këtë libër, jo vetëm të keni dorë, të lezoni, të komentoni, të bisedoni. Njeri nga s'po kujtuar të ashtë, nga referusit e përmendi, që për te të organizohen edhe konferenca, të organizohen edhe
trăiesc într-o îmbălată, tu organizează de tribună, tu prehop, tu prehop într-o idee. Sepse, bărbidi për me dy periuda. Periuda të prishta, periuda e parës, periuda e a... Periuda e kohës e ndërë, ne... Shka të thërë? Unë e këmë pashtë e ndërë. Edhe të hapëta të thërë. Kur ka vdhe, këmë qarë për te si për baba e këti. Po s'ke pashtë informacionë. Dhe, e vetat periudë, po karëm periudën e demokracisë të prishtë. Por, e kini një libër, dhe një libër është thonë një shkollë e darë e edukimin. Shqiptarët në natyrin, filozofin tonë, është si se cili pushtet që vjenë, me ndonë e ka një për bukur e të balë, e filon nga e para. Se këta që kanë qenë për para, ta zdiqo. Edhe e përmene këtë mund, sepse, kur ka arë 2014, pushtetin që është ndrunë në qeveri, Ripri, fakultetin që është në bërë. E, ju të themo në sinqeresht, kjo nuk është demokraci. Demokraci, a është ajo që zbatuhet e jetësuhet në jemi. Kjo është demokratur. Që që, e thash, a dalimi mes profesorit të nderuar edhe leje, se shkolla e humanizimit i përdyk, po e pranoj, po shumë e darë që se i e imja. Kjo e thëtë këte të një të njërë, po e thëtë me fjallë të buta. Edhe me të është, po të rohë, nga dalë, ajo është rohë e që bëjë. Kështu që, kjo e demokratur. Dhe ne, e fjallë e fundi që s'duhet dhe përbërë edhe këtu, edhe në shumë i këtu. Në kuptime që e rëzit, unë nuk jemi përpasu si partijë në politike, vështë të dini. Se unë e koncentrojë se si cilën partijë politike, partijë politike ju të petale të ljurë e rëzit. Dhe si cilën partijë politike ka njerës të mirë dhe të qi. Por, tani ne duhet të bashkullëm i topë që tani avancojë cilësime sistemi të edukimit dhe tërsimit se e vetë një mënyrë për të mbijetuar ne si kom është sistemi edukimit dhe tërsimit pra dhe e përmena në të fjallin, në fjallin e parë quhet aksion teknologjike një e vërtet që nuk farë në nërë të vërtetuar sepse e armja e jo komplet si kom por ekskluzivisht nga cilësia e edukimit dhe tërsimit ju kësha rrët përsa rrët ju farën të rrëshu dhe sa më dhejone që të apropizoj partnerin dhe të juroj shëndet. Librën, unë e nuk për e gjova, e këmë që i të fjallën ti me pleodia je. Qëka të të fjallën? A qëka të të fjallën? Fjallën e një gjëkoci, një avokati të fuqishëm, i cili me argumente e ka thonë fjallën e fundit. Për parënyrën, i dha që kjo këtë libër, është libër i fundit i parënyrën. Nga parënyrën, presim edhe libër të tjerë, dhe të prandejnë të shërëj shumë sukses edhe jetë të gjarë, edhe familjare që jemi që edhe familjare. Ju farën dhe shumë, të kërën dhe shumë. Keni bulozë dhe keni të naqë përqeshën që do fjallë që është reale për fatë të mirë apo për fatë të keqë. Tani, pasi dhe gjuam të studisa dhe rektivitë, aktiviteti promovues, autorin e librit, arsimin e demokracin e prisht, profesor Bardhë Musaj që da marrë kjo. Ndërve Birga, ndërruar Zotja Azimer Malici, një rogjire e këtakimi, të ndërruar kolektimi dhe jo antarë të këti paneli, të ndërruar një bashkëmëtarë, falemderi që keni arë, që
që keni gjithë të kohën, dhe jo vetëm se jam i kënaqur, po jam i emocionuar, që në këtë skaj të trojeve shqiptare, këtu, ku firit me shtetën tjetër, të gjesh një zonë të tjilë, kaq të zhvilluar, kaq të emancipuar, dhe kaq të ashuri për arsimin e tjerë, në bërë në mendimet të thella që të mendojmë gjithnjë më shumë, gjithnjë e më tepër për të mirën e kombit tonë, që jemi kombit vogël, por nuk jemi kombit dobët, jemi kombit fuqishëm, ndo se jemi vogël. Kështu që unë falenderoj edhe një herë, edhe më emocionuar jashtëmasë, në këtë sallë unë shikoj disa fytyra që kem njohë më përpara, para më shumë se 2 vjet e gjysëm, kështu që më vjen mirë, dhe unë ka dhe një lidhje të tillë me shumicën nga ju dhe kur ka nga zona juaj që identifikohet në BMA dhe më bëj kërkesë për miqësinë në Facebook, bëna mundësive ja përnoj miqësinë me një herë, kështu që jam i kënaqur që kam përjuar dhe një rreth miq në këtu në Kamenicë. Për librin tim u fol shumë dhe nuk e di, falenderoj të gjithë paraforse për ato që tha, a i meritoj të gjithë apo jo, këtë nuk e di. Në gjithë ato unë falenderoj. Dhe unë do të flasë për disa momente dhe nuk do të flasë për librin vetë, sepse u e zaruam të gjithë ato të librit e tjerë, dhe disa ka momentet janë këto e para pa filloj me titullin. Dhe është një titull pak provokativ, dhe në fillim po hezitoja, kam pasur disa variante dhe thashë cili do t'ishte varianti më i mirë. Gjithmonë kisha në mendje lexuesit dhe ata që do ta marrin librin. Çfarë ndjesie do të kenë? Dhe thash Demokracinë e Prisht, i bindur në ndërgjegjen time që kjo është demokracia që kemi ne, ndonse deri atëherë kemi disa deklarata pak patetike, kështu shumë të tepruara, ne jemi në demokraci tani, tash demokraci po e gjëra në këtë mënyrë, në time dhe mënyra si kanë ecur gjërat në këto vite, ne nuk e kemi demokracinë funksionale, sepse nuk na funksionojnë të gjitha institucionet demokratike, dhe kur nuk është funksionale, është e brisht. Por më erdhi mirë, pas botimit librit, po ndiqa në të biseda televizive që po përmendet gjithnjë më shumë dhe që fjalla demokraci e brisht. Do më thënë, arrita të ndërgjegjësoj dhe publiku në gjërë dhe klasën e lartë të politikanëve që me gjithë mend ta konsiderojmë si demokraci të brisht. Nga ana tjetër, kur po mendosha të shkruaj librin, më kujtua dhe një shprehje e Stefan Zweigut, i cili thotë, pse i shkruajmë librat? Ne i shkruajmë librat që të jemi pranë njerëzve edhe kur të vdesim, që të na mbrojnë nga një armik i erë dhe i rrezikshëm, që është kalbuzimi. Tani unë duhet ta kaloj pak Zweigut. Nuk e kam bërë që kur të iki unë të mbetet libri, ai do mbetet, unë s'kam çfarë të bëj, po unë kam bërë që e kam shkruar librin që të jetë edhe sot i përdorshëm, dhe jo kur mos jemi më. Sepse ne nuk kemi kohë për të humbur. Dhe një nga defektet që kemi ne shqiptarët, nuk e di pse, ne humbim kohë nga që ngutemi. Ne duam të bëjmë gjërat me ngut. Gjërat me ngut nuk mund të bëhen. Gjërat duhet të bëhen të mentuara mirë dhe pasaj duhet i vëmë në ecurinë e vetë që të kemi qëndrueshmëri. Dhe ky është një nga defektet që e kemi ne dhe ne duhet të ndjesohemi që çdo gjë duhet ta bëjmë të mentuar mirë dhe duhet ta bëjmë bashkërisht. Në libër unë ofroj dy palët e grupeve të njerëzve dhe dua t'i jap këtë përgjigje sepse e di që pikpamjet e mia nuk janë pothuajse në patushmëri dhe pikpamjet e disa njerëzve. Natyrisht secili ka pikpamjet e veta, unë kam shkruar në libër, por unë kam guxuar dhe kam vënë një shprehje të George Orwellit që në kohë mashtrimi të thuash vërtetën është akt revolucionar. Dhe unë kam thënë të vërtetat. Të vërtetat janë aty të dokumentuara. Dhe unë aty përmend njerëz dëshmitar të gjallë që jo se kanë ikur nga kjo botë. Dhe kam dashur t'i jap një mesazh përmes kësaj që kam shkruar që nuk është historia ashtu si do doja unë të ndodhte dhe të filloj të manipuloj me njerëzit me ngjarjet që nuk ekzistojnë dhe të filloj të ndikoj edhe të shkaktorin. Në fakt, ai nuk është libër historik, por aspektet kronologjike, unë i kam dhënë të vërteta të besueshme, dhe unë prisja edhe nga këta njerëz të gjallë, isha i gatshëm edhe për ndonjë kritik. Për fatin tim të mirë, nuk kam marrë kritika, por kam marrë disa lavdërime nga këta njerëz, sepse kam dashur të jem i vërtetë dhe jo me ndikime politike. Aty nuk kanë ndikime politike. Bindjet e mia janë të tjera.
politikime politike nuk ka dhe kam dash të jap edhe një shembull për klasën intelektuale si shenjë emancipimi. Ne duhet të themi të vërtetat, nëse se po e tham të vërtetat, do ndikojmë që të mos përsëriten gabimet. Dhe të thuash të vërtetën do të thotë ndihmon tjetrin. Dhe në këtë drejtim un kam qenë kritik ndaj shumë zhvillimeve të arsimit në Shqipëri. Por jo kritizer. Kritizeri dhe kritiku janë dy gjëra të ndryshme. Kritizeri është i person që është nihilist, nuk pajtohet me asgjë tjetër dhe ne kemi çik qef apo kafenet kur pim kafen e themi ky nuk di ta bëj këtë punë, asaj nuk është për këtë punë, as kujt tjetër nuk di ta bëj këtë punë, etj. Dhe nuk flet për veten. Jo, kritiku është i person që di të bëj mirë analizën, di të evidentoj çfarë është arritur, di të evidentoj dhe gabimet, por edhe të kontribuoj. Dhe unë ja kam dhënë këtë të drejtë vetes sepse unë kam kontribuar, kam qenë i përfshirë, kam ofruar edhe zgjidhjet, kam ndërtuar dhe modelet. Dhe disa prej këtyre janë edhe sot në arsimin shqiptar. Dhe kështu që unë kam dashur të jem ndihmues në këtë drejtim. Nga ana tjetër, për dy palët e këtyre kategorive, ata që bien dakord me mua dhe ata që nuk bien dakord, unë e kam përgjigjen. Nëse një palë thotë, arsimin e kemi keq, po e them. A mund të punojmë bashkë apo më të mirë? Nuk thot një mos e bëjmë më të mirë. Kështu që unë marr me vete këtë. Një palë tjetër më thot, po ne arsimin e kemi mirë, ti çfarë ke? Po e them, e kemi mirë. A mund ta bëjmë më të mirë? Po, atëherë hajde ta bëjmë më të mirë bashkë. Pra që unë duhet t'i bashkoj të gjitha palët. Dhe ata që e shohin me syzet e errëta që është keq, nuk bëhet e tjerë, dhe ata që thonë po ne kemi mirë. Por asgjë nuk është e përkryer. Edhe në vendet më demokratike, asnjëherë ata nuk janë të kënaqur me atë që kanë arritur. Shoqëri që duan zhvillimin dhe civilizimin nuk kënaqen me atë që kanë arritur. Po thonë, po, e kemi arritur, por mund të bëjmë dhe diçka më mirë. Kështu që dhe libri ka një ide boshtore. Ideja boshtore e librit është misioni intelektualit në shoqëri. Intelektuali është një person që nuk është konformist dhe unë e shkruaj në libër. Unë nuk kam qenë atë që quhet në anglisht yes person. Megjithëse kam qenë në nivele të larta, por në momentet e caktuara brenda etikës, brenda rregullave institucionale, kam shprehur dhe mendimin tim kur nuk kam qenë dakord në këtë drejtim. Kjo do thotë, në qoftë se intelektuali është konformist me qeverinë, atëherë ai ndikon që qeveria të bjerë në gjumë dhe ta ndërmarrë rutina. Misioni intelektualit është ndryshëm nga misioni politikanit. Politikanët zakonisht mendojnë në një periudhë afër të shkurtër, deri te mandati tjetër. Sa po fiton mandatin një politikan, mendon si do të punoj unë që të fitoj mandatin tjetër. Dhe i duhen rezultate të shpejta. Po s'është arsimi për rezultate të shpejta. Ky është gabimi që bëhet. Prandaj, në qoftë se politikanët mendojnë për mandatin e radhës, intelektualët mendojnë për gjeneratën e radhës. Kështu që të mendosh për gjeneratën e radhës, do të jetemi prej një. Atëherë ne duhet të japim shembullin tonë që të emancipojmë klasën politike. Në këtë drejtim, ne duhet që të japim një mesazh. Politika, po, ata shumë kukur, zoti Halil, janë si ato detalet e punës, por politika ka detyrën e vetë dhe ne do të themi që arsimi nuk është i asnjë klasë politike. Arsimi i përket kombit, i përket qytetarëve. Dhe jemi ne qytetarë, taksa paguës, jemi ne që votojmë për klasë politike, dhe jemi ne atë që do të detyrojmë në mënyrë intelektuale, të themi arsimet mos e prej kush. A mundet klasa politike të bashkohet dhe të ketë një mundet të caktojë një grup intelektualësh me besimin e plotë edhe nga publiku dhe të thotë projektoni ju dhe ne do të ecim në këtë drejtim. E kanë bërë vendet e zhvilluar, pse mos e bëjmë ne? Unë jam marrë studimin e Finlandës, e kemi në libër, e kam studiuar me njësi, kam një mik shumë mirë që ka qenë profesor i Universitetit Harvardit dhe është në Australi. E kam studiuar në detaj dhe harë Finlanda deri në fund vite 60 ka qenë para se më përfitoi Malajzia. Por finlandezët vendosën, ne nuk kemi pasuri natyrore, pasuria jote është shtrurit, ne do investojmë këtu ta. Dhe Finlanda në testimin ndërkombëtar atë në nivelet më të larta. Dikush më thotë, ç'është me Finlandën? Finlanda nuk ka dalë këtu me Shqipëri. Po themi Singapore, po Singapore është larg, pse nazi? Po afrove, po marr Estoninë. Estonia është një vend i republikave ish sovjetike, me të kaluar ish komuniste. Por Estonia sot renditet nga vendet më të përparuara të Evropës në arsim. Një vend i vogël me 1.7 milion banorë, por i ka bërë hapat
e reformimin nga si padrushime të ndikimit politik me ato mandatet katërvjeçare. Po base, Estonia që vëtë larkë, po s'pesë në poshtë, në gatishë dhe topë, kemi Slovenin, venë 2 milion banorë, ka që dhe ishe Republikë Jugoslave, po është në vendin e 20 botërorë për shkallën e nëzërëzve 15 vjeçarë të testimin PISA. Pra, i kemi modelet, ne nuk do t'i kopjojmë, do t'i bëjmë si pas gjithëve tona, që do të thotë se ne na duhet kohë, jo të ngutemi dhe të veprojmë që pa u bërë mirë një ndërhyrje në sistem të deklarojmë suksesin. Nuk t'i deklarojmë suksesin dhe emocione politike. Një bëjmë, sa përta i ka dhe një kontribut në për kornizën kurikularit Kosovës, por klasa politike duhet këtë një gjë. Nuk më vjen mirë që nga Shqipëria në të sjellim dokumentin e Kosovës zbatojmë edhe ju sepse ne duhet bashkëpunojmë. Sikur se Kosova sjell dokument Shqipërisë, zbatojmë edhe ju se duhet bashkëpunojmë. Jo. A mundet kemi grupe të përbashkëta të ratojnë këtë dokument dhe ju të eksportojmë dokumente sepse eksportimi asnjëherë nuk është i mirë. Por në qoftë se e punon sikur na e brumi në asaj që bëhet vetë, ai do të ketë afatgjatësi. Por nuk mundet të deklarosh kur në shtator të bëndë ndërhyre, në prill, pa u mërdur, viti shkollor të deklarosh, është e sukseshme, e përqenë zësët, e përqenë prillit, e përqenë suzët. Po nga e gjithë të gjeshë e sukseshme, pa u mërdur një vitë mësimor. Dhe ne në tuën më lumëtime, dhe pikrështë, ne kemi këto t'i feke në arsim, sepse dhe ne në mungojnë, u lumëtimet e mirë fruta. Po nga në dy aspekte kërësore. Aspekti parë ka të bëjmë me këto lumëtime që them dhe me testimet. Ne mund bëjmë shumë mirë politika arsimore në Shqipëri dhe Kosovë, vetëm me këtë testime. Testimin të kontar PISA dhe matura shtetërore. PISA ka të bëjë jo me kurikulën e vendeve, po ka të bëjë me aftësitë të menduar të 15 vjeçarëve. Dhe kjo filloi si domosdoshmëri në tregun global të punës të informohen vendet e ndryshme se çfarë niveli arsimor ka ky vend apo ai vend. Dhe nga OECD-ja të punua PISA, Shqipëria ka marrë pjesën në 2100, Kosova në 2014 sa vrej. Afërsisht, dy raund e raund se ka marrë pjesë. Atjerë, qëka të thotë kjo? Kjo të thotë zotë e një vekërmendin. A mundemi një në shkollë të heqim dorë nga informacioni dhe nga tema dhe të kultivojmë të këtë zësit në shprejit e të menduet për tim. Shprejit e krimtarisë, të bashkëpunimit, të komunikimit, të zgjidhjes problemit, të analizës dhe sintezës. Kjo është çështja dhe kjo ndikon për të nxënë afatgjatë. E dini ju çfarë po vjen? Jemi në epokën digjitale. Çfarë do thotë? Ne po i përgatisim ta nxënës. Po e dini ju që tregu shumë shpejt do të na nxjerrë jashtë loje si të patrokuar me këto diploma që ne shohim ne. Sepse në 20 vite që vijnë, gjysma e profesionëve që ekzistojnë sot nuk do të jetë më. Kjo është epoka digjitale. A ka mundësi ne të fuqizojmë të nxënës, të emancipojmë, sikur se tha Zoti Alim, të përgatisim për të nesërmen që ne vetë nuk e dimë se cilat do të jenë. Atëherë kur nuk e dimë, heqim dorë nga informacioni dhe t'i propunojmë këtë shprehje. Para më shumë se 2 javësh, lexova në Kosovë, dikush kishte një vërejtje për tesin e arritshmërisë maturës dhe thoshte që në provimin e gjeografisë 13 pyetje nuk ishin të tekstit. Ta shumë si ka mundësi. Si mund të pretendosh që pyetjet e maturës shtetërore duhet jenë në tekst? Jo, është gabim. Çfarë është tekst? Teksti nuk është Bibla, as Kurani, që i ka të gjitha. Po përgatitje nxënëse që të jetë i aftër mendoj dhe s'ka rësi informacioni. Domethënë informacioni është lëndë e parë për të bënë punë makinerit të menduarit. Po ti ditë bëjë analizë, po ti ditë bëjë sintezë, po ti ditë bëjë gjykim pavarur, po ti ditë të zgjidhë problemin, po ti ditë ta komunikoj, po ti ditë bashkëpunoj. Kjo është. Dhe ai është i përgatitur pastaj me atë që ne i shërbejmë të nxënit afatgjatë. Po kjo edhe në Shqipëri, e përmban lënda se përmban lënda, është program, nuk është program. Po kemi PISA. PISA nuk përmban në kurit blatë saktuar. Atë edhe ne këtu duhet shkojmë. Kështu që kjo është një çështje që ne duhet na vërtet në mendime, koha po ecën dhe ne duhet të kapim ritmin e kohës. Zoti Rejo, këtë që ne falenderoj shumë që vokoj e pasanin, dhe përshu kanë një lidhje të tjilë familjarë të në dyshi. Ka qenë antar i klubit të Kongresit Manastirit, ka qenë mik me Gjergj Riazin, me në abetare në Stambolit, dhe ngriti një shkollë
me parat e veta për fëmijët e zonës, bashkë me dervishimin. Babai im ka qenë zonës Aleksandër Gjuvanit, ka mbaruar normalin e Elbasanit. Unë vetë ka qenë zonës në shkollën shtrimore të Elbasanit, të normalis. Dhe ti fare tje. Për kohën, ajo ka qenë universitet. Ka patur mësues, shumë dinjitos, shumë atletar, u përgatitën jashtë dhe solën këtë kulturë dhe këtë provojë. Atëherë, ideja ime është kjo e kam shpreh në libër. Normalia e kreu misionin e vetë. A mundet ne ta sillim normale në kërkesat e kohës së sotme dhe propozova që të ndërtojmë pasan mbi traditën dhe themelin normales, fakultetin kombëtar të edukimit. Më vjen shumë mirë që në të gjitha trevat shqiptare, jo shqiptare, shqiptare, shqiptare që tjetër, shqiptare, unë shikoj kudo që përmendim me shumë respekt mësuesit që kanë qenë të normale se Elbasanit. Mirë po, e kam një breg të jetës time, hasa në kundrështime, meskine, ku do shkoj unë, do mbyllën shkolla, po do ri papun, pse ti një në një shkollë tjetër, e tjetër. Pra të mendosh për beza meskine dhe të mos mendosh për atë të shetë e shkollën, në qofë se ne nuk arri të reformojmë sistemin e përgatitjes e mësuesit në Kosovë dhe Shqipëri, që mësuesit të bëjnë pjesë në atë që ne quajmë një elit intelektuale, të jetë një statur intelektuale, mësuesi, jo një mësim dhënës i thjesht në klasë, i zbaton disa metoda. Por kjo mësues ka ndërtuar emancipimin e individit, jo për të mësuar. Për herë të parë, fjalën e emancipimit që unë kam vite që jashtë kujtoj, e dëgjoj vetëm nga miku im i vjetër zotë Ali Mirsehri. Shkolla është vendi për emancipimin e nxënësve, jo thjesht për të mësuar. Emancipimi është në kompleks për të fuqizuar individin i cili vetë ai të përcaktoj fatet e veta dhe jo të kemi nështruar që fatet është i paracaktuar nga të tjerët. Ky është misioni që kemi ne. Dhe në qo se kemi mësus të tjilë, këta mësus do të ndikoj dhe në emancipimin e klasës politike, në emancipimin e generatat arashme. Këj presë mësusës që respektojë shumë në nëprendimore, po të gjithë tjilë, natyrisht do të naqojë drejti të ardhe më të mirë. Unë shpreh tonë kritike, sepse duhet që ne të kemi jetarë në të mirë dhe të mendojnë për generatës e tjilë, por nuk i shpreh me tonë pesimiste. Unë jam optimist dhe po e them këtu, para jush, me shumë knajsi dhe me mendosmëri, mos harrojë. Ky është shekull i shqiptarëve. Ne jemi kom vital, jemi kom i vogël, për jo kom i dobët. Ne do të punojmë bashkëresht, të promovojmë më të mirat e njëri tjetrit dhe do të eci për para të rrugën e përparimit. Kështu që ne jemi kom të një tonë zëropja dhe ne meritojmë të trajtohemi dhe të jemi si të tjilë. Faleminderit. Faleminderit shumë profesor, në emër të gjithë mësimdhënësve dhe të gjitha nivelleve, falenderoj për kontributin tuaj të madh të dëshmuar në fushën e arsimit. Rrugtimi juaj profesional është aq i gjatë sa që nuk mund të përmbledhet me vetëm promovim, por as me ndonjë ngjarje tjetër. Faleminderit shumë. Atëherë, të nderuar të pranishëm, libri është shkruar prej profesor Vardër Musaj, por që do t'i shërbej të tjerëve. Ai tashmë i takon leksuesit. Duke ju falënderuar për prezencën tuaj, mbyllim këtë aktivitet promovues.